Më mungon shumë, Rama quan Hashim Thaçin vla. Më mungon shumë dikush që është një prej shqiptarve më të mëdhenj. Jo se është vllaim, por është vllaim sepse është një prej shqiptarve më të mëdhenj, që është Hashim Thaçi. Kryeministri Edi Rama ka kujtuar ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi që për momentit ndodhet në Hag ku po përballet me akuzën e krimeve të luftës. I ndodhur në podiumin e aeroportit të Kuksit ku ul avion i parë, Rama tha se Thaçi i mungon shumë, duke i quajtur edhe vlla. Dua të ndaj me ju faktin që më mungon shumë sot dikush, më mungon dikush që unë e konsideroj një prej shqiptarve më të mëdhenj. Më mungon shumë dikush që është një prej shqiptarve më të mëdhenj. Jo se është vllaim, por është vllaim sepse është një prej shqiptarve më të mëdhenj, që është Hashim Thaçi. Nuk e di prej këtu a më ndjek, por do të doja t'i çoja një përqafim dhe t'i thoja se në muret e këtij aeroporti gjendet edhe një moment i arzakonshëm, momenti kur Hashim Thaçi dhe rrugova i hapën rrugë çlirimit përfundimtar të Kosovës, ka thënë Rama ndër të tjera.